Mirë të dashur miq, më kthyer në pjesën e dytë e emisionit. Sot do pozicionohemi tek një traditë ndryshe, në fakt pikërisht tek karnevalet, ndaj për të diskutuar për historikun e tyre, të ftuar në studio kemi nderin që të kemi studiuesin së fundmi, por gjithashtu dramaturgun e njohur edhe regjizorin zotin Gjon Stefa. Mirëmëngjes dhe mirë se vini. Mirë se gjetëm, mirë falë në nësë shumë keni ftu. Kënaqësi që t'ju kemi edhe në studio. Mirë, së fundin si që thash, jeni edhe studiues, ju keni sjell dy vepra, Oazi Arti Gjuadolit, por tashmë edhe historikun e karnevaleve shkodrane. Si lindi kjo ide? Ideja është këtë thjesht për të marrë veshtë. Arsyeja, sepse unë vetë jam kënë pjesë e një kontributit të këtyne festimeve, po të njëtën kohë edhe një lojt e tragedimit të këtyne festimeve nga prindë e mi. Pra, kam pas mi barë, mi vetë vete, edhe një sisoj detyrimit në vetë qytetarisë shkodrane, për arsye sepse kush ma mirë se sa unë do të bëte, e kam thënë vetë, të noshtë edhe dikush tjetër mund të bëte ma mirë se sa unë. Por, tham që deri sa unë ishe marrën prej kohësh me këte punë, pa që në rinin teme, nëse a kene në lume noshtë a kremtimi karnivaleve, në libër prezentohen mëra me tona karnivaleske të shuqë një semet, më halës, ku një në kena vesh karnivalisht. Edhe në vazhdimësi printemi kohë përpara para 44-shit, unë tham 44-shit, jo 44-shit, më falë në flas gegnisht. Dhe unë kam bartë një vete një pjesë mirë kësa jetë, edhe dasht e pa dasht, si më gjitë të kërkesa që të shkruj diçka, prezentohet diçka, që ti mesin tjerëve, sepse jo gjithë kush e ka këte mundësi. Kështu që me që unë e kishe këte mundësi, e thash, e pse jo? Se mas t'janisi kësaj pune. Po kuptohet, është një punë shumë vjeqare. Dhe me thënë, nuk është një punë e bame shpejt e shpejt, se më lindi mu mendimi, por është një punë paka shumë 7-8 vjeqare, se nuk mund t'i vetë datë. Edhe vetë nga titulli historiku, kam përshtypje se ka dashur pak edhe një afat kohor më gjatë. Sigurisht, ma dasht me hullumtu, ma dasht me kërku, ma dasht me kontaktu, ma dasht me hapë si fjalë në përmes shokve, miqve, familjeve, që me mujtë me mafru sa ma shumë material, që libit dalin sa me plëcum, lave sa me plot. Ashtu kuptushme, unë nuk pretendoj të thamë që i kam ba 100% atë që ka duhet ba, sepse ashtë pak se e pa mujtën me ba 100% në këte manifestim, por ty dasht në është ta mas me ullan me pyt, po po futëm vetë si kur me pytet, se kur ka linë dhe si ka linë këj karnival. Po. Pra, realisht, si fest, është shumë kohë për para, në kohë pagane, mi fjallë, që ishtë në festat pagane dikurshme. Ashtë e kuptushme, aja ma vonë ardhë të tjetërsu, të jo modernizu, dhe arritin në një pikë, kur u përcaktu, me datë caktume se kur dhe të festohet kjo fest. Tash ma bëhet fjallë për një botë qytet nume, nuk bëhet ma fjallë për një botë egrë, ku dikur festohesh në format e vetët egra. Atjerë, si lini e se ardhë në Shkodër, ajo ka zanafidhe në kontakteve, si qytetit jonë ka kënë një në qytetet matë më latë Shqipnisë, për mësë me thonë maj malë. Dhe kontaktet me botën e jashtme, qoftë në përmes tregtisë, qoftë në përmes shkollimeve, qoftë në përmes legat e konsulatave të nërshme që ka pas qytetit jonë, kënë shumë konsulata, pra gadi-gadi e kënë një kërqytet po që më Shkodrën, të mësë e mënë si kërqytet po ashtë, kënë i tilë, atër, dashte pa dashta kontakte s'ilni në kulturë për jashtë, si do mos kulturën prendimore. Zanafidhe e përcaktimit kësaj feste ashtë në Venedik. Kryesisht në atë periull kohët, kur Venediku pëthuj se kënë paranuri, po jo një paranuri e njoftën, po paranuri në dëvërtet, sepse ka posedu gadi të tana bregdetin e mezdhët, tana qytetet e bregdetet mezdhët në kënë pjesë e saja. Kështu që dhe Shkodra ka kënë bëjagin e në influencen e Venedikut në i farsim nërët. E në këtë nërë, Shkodranet të kënë të prirën për me thith kulturë prendimore. E aqë më te për Shkodranet të pas në shpirt humorin e zhvillum. Një humor që pak kush e ka, dhe në libra thamë, në kanë lakmi këtë humor, jo thjesht vetën qytetet e tjera të venit tonë, por kisha thonë, është pak rralë gjinë të dhe për qytetet në përbot, këj humor që i egziston mërëne për mërëne venit tonë. Unë këtu mërën kam prezentu që ditënisht, aqë kam mërit me mlelë, rrëth 150 humorist prej vitit 1950-90 e dherën dit tona. Pra me një fjallë, më falë, 1880 e këtej, se e thash 1900. Pra, të kënë se kombinoheshin këto dy gjana, automatikisht doli si pun vetëvetjut lini
kjo punë. Kuptohet, fillimet i ka pas personalisht të bëmë për X-et dhe Y-et, jo në formë të organizume, po gjithsesi dëshira ishte për ta prezentu këtë fest. Në të parë që njëhen, është viti 1860 ose 61, kur dy vlazen me emrin Mola, veshët njëni si prift, tjetëri si hoqë, edhe demonstrojnë në përrrugë qytetit. Fëmijët i vënë mrapa, këta u tallshin, prezentoheshin gjithfarë se lojnësh, edhe erdhi koha që u shkunë në rrezik. Pra, u njoftuan që shikoni, largohoni, sepse kanë nërmen me ju me ju burgos o me vepru në jush me ju mytës e sirë. Edhe ata detyrimisht ikën, janë arratis për një ati moment. Po nalëm pak të këtë gjest dhe po vazhdojmë për të thanë se çfar motivit ka karnivali, sidomos në Shkodër. Karnivali që është në linjë në Venedik, ka linjë si një kërkesë shpirtënore e çdo individit për të bërë një shfrim, për të prezentu dikush tjetër. E kryesisht shfrimin e ka bërë të i dasht me shatë këqijat që ka mbajtë mishpatat e veta. Dhe në këte zanafile, Shkodra të i pas se humorin e ka pas vidhum dhe mas harojmë humori gjithmonë gjunë antekqia, pra antë negative, pra ne dhe ka kap shumë shpejt këte fest. Në fillimet e vete ka paka shumë të pa marru në vesh se kur ka njës taman zanafile në Shkodra, sepse këta në banë njërë spontane, janë banë njërë pa organizume, kanë dalë në përru, kanë demonstru, kanë folë, kanë gjujtë batuta për të qitë, janë kacafyt me poezi njëni grup me grupin tjetër, për ama gjatë shkrume unë nuk kam mujtë me gjithë. Poezia parë që unë kam gjithë në kërkimet e mija, kuptohet, në është të dikusht tjetër mund këtë ma shumë, janë të vitit 1913, pra një vjetë mësja shpalë pa vërësia. Unë për jo lexoj diçka të nxjerrën për kësaj pune, është Nishtë, thot, poezia e gjetun. Të gjithë bota karnivalin me gjithë shpirt e ka hatru, dhe përsa shekuj të dalin, kur nuk ka për të harru. Madje, edhe ka Shqipnia, kur në mrapa se kem lan, si të mlajt, ashtu dhe fmija, të gjithë të mirat në kalan. Kemi ra si peshkun zal, festa jo në tri javë masmet, karnivalit, mi që fjall, a je gjall në i kunësimit? Unë jam gjallë i fort si curë, nuk kam kenën kur ma mirë, si mjetë, polus si që mos kur, me shqipnin vedi e të lirë. I mali i vogël të banë garet, sa është festa e lanë për të parve, e u lash zoti bereqet, roftë shqipnia e shqiptarve. Mm-hmm. Kjo poezi, kisha thanë fletë kretë qartë, sepse ashtë qyshë prej kohështë e trajgume, pra nuk ashtë se ka linë një atë moment kjo fest. Dhe ashtë pikrisht momenti kur në kena pas për vjetorin e parë të pavarësis. Vazhdojmë, atjerë, a keni në pyetje ju? Po, pa tjetër se... Ju lam që të pyetit, se më mirë se ose bërë në skush prezentimin, në që ose do ndalesh në pikrisht të promovimi, ka pak ditë që u bëhë dhe promovimi librit. Si shkoj edhe kjo promovim besoj u prit mirë? Po, promovimi u bënë të këtë biblioteka Marlin Barleti, ishte një promovimi njësoj bashkëpunimit mes asaj dhe shoqatës teatrore Zefio Bani, cilën në ndrejtoj momentalisht, dhe thamë të drejtën ke një promovim pak e veçantë, të ban logari që aty nuk mund të rishe unë pa futi fije durë, si thonë këtë mabet. dhe ajo u ban këtë formë, në manë që ishë në tektera bibliotekës një shkollori i karnivalit, sepse aty kishin vendos 2-3 persona cilë shoqnoshin ftumt për të marrë pjesë në salë. Po dhe në salë, kishte elementët veshën karnivalisht. Sidomos ai personi që u merte me shitjen e librit, me një farë zbritjet, kuptohet, se gjithëherë promovimi kështu e ka. Mandej, gjatë prezentimit kumtesave, të cilët nuk janë kenë pak, unë po të dëni ju citoj një për një që janë ba, në qofë se... Sigur shofë se ju është një vetë arsyeshme, pse jo? Atjerë, kumtesa parë e ka prezentu zotëni Gjolin Quni, që ishtë ashtë drejtori i bibliotekës, me titull Zanafila festimeve karnivaleskve në Shkodër, pikisht për një që unë fola pak ma për para. Film rapa ka pas një nërhymi artistike. Pra një grup prej 4 personësh, paka shumë në moshën tuj, pra grupi 3-ve të shoqatës
teatrore Zef Jobani, interpretohet e këto poezit të cilat unë nisa për t'jo bat dukshme. Pa, ato prezentojshin poezit e kohës ka hershme, në t'jo përshtat komtesës për cilin posa maraj. Vështë nërmën e komtesa dytë është Bita Gjit dhe organizatort matë shumë karnivaleve të para vitit 1984. Unë kam rritë këtu në këte liber me prezentu që jo vetën si ngjarje, si historie dhe si material, po dhe si portretizime. Pra, kam portretizu disa nga këto Bita Gjit e humoristat në thojza që kanë pas emën në periudhë kohët. E përfondon kjo historie këtyne personave, janë, nuk janë pak, po jo lexojmë pak a shumë, është Zefil Gega, shumë i njoftun, Luiz Lacuku, Nocte Mali, ose Bildoja, Koltivari dhe kjo shumë i njoftun, Matish Pranushi, Luiz Zadeja, Koltoma dhe kjo mjaft i njoftun, e së fundit është kanë Kol Shiroka, që e ka mëllë këte periudhë në vitin 1936. Ai ishte gjallë dhe kishte mundësi me vazhdu. Por nështë a meta pa u thanë, karnivali ka si detyrë, si do mos në Shkodër, me u kunë nërvu gjithë të mete, gjithë të defekti, qofshin këto në qëndërimet shtetënore, qofshin këto në qëndërimet sociale. Pra, zdoherë, po thuj se gjithë beta karnivaleve, ka këte motiv. E vetën thjesht beta karnivaleve, por dhe demonstrimi i butaforik apo me tendencat kësaj natyre, përsëri gjithëherë të dasht me luftu temetat e shoqënis që përmlidhet këtu si që thash qeveritare dhe sociale. Në përmjet ironisë dhe sarkazmës. Por ju folet edhe për historikun e karnevaleve, por sa është interesuar publiku për dhënë kontributin e organizimin e një feste të tillë? Po, ty unë altë në këtë rast nga vazhdimësia e kësaj prezentimit. Por, po të kalujem të kja që i thoni ju. Shoqënia jonë për herë më shumë e përqafon këtë lloj festet. Do të thonë, verehen që masat e mëdha të njerëzve e dojnë këtë lloj festet. Mos harrojmë se kjo nuk është festë vetëm në Shkodër. Shkodra ka karnivalet e veta tipike, për cilat unë kam ul, dhe di shoqit mesin të këtilla, sepse pat një moment një 4-5 vjeçar që zotni Mondangoni e morim i vete detyrën e prezentimit karnivaleve në qytetin tonë, prezentu me mjaft bukur, nuk jam uhoj, por as pak shkodrane, pra me tendencë veneciane, sepse ai prodhon dhe punon maska dhe kuptohet, çdo kush duhet ta bëte këtë të ishte në pozicionin e tij, është interesi që e shtyn. Por ama ti u shpang asaj që është karnival shkodran. Gjithsesi, Shkodra sa vjen e masivizohet kjo lloj festet. Sepse tashmë nuk është vetëm një grup apo dy grupe që merren me organizimin e kësaj feste, por ka nisë dhe të institucionalizohet. Pra, dhe me thënë është bashkia jo që merret e jep fondet për organizim, pra është mërëna programit kulturor të bashkis, por jo vetëm thjesht bashkis, por në institucioneve tjere si qashtë drejturia arsimore. Pra, të gjitha shkollat, nënvjeçare dhe gjimnazet, aktivizohen në një festë të tjilë. Dhe nuk është pak. Ashtë të kuptushme jo 100% në gjitha, por një pjesë e mire të tjene, 80-90% të tjene, gadi gjitho vjetë, prezentohen në festë të karnivaleve. Ka dhe një datë caktuar? Po, edhe kjo është për të ashtu, sepse ka një diçka, një for keq kuptimit të në këtë rast. Shumë kush menon që festa karnivaleve ka zanafile fetare. Në fillë të një besimi caktum katolik këtë rast. Arsyeja sepse festa karnivaleve kur ka lindë në të periudhë kohët, pra kur a zyrtarizu si fest, a zyrtarizu që të kremtohet para fillimit të kreshmeve, pra një ditë për para. Dhe vetë fjala, karnevale, do të thotë mishit bol. Pra, dherën këtë ditë, ti mund të shfresh në të hangun, mund të shfresh në të pim, mas kësaj ti do të futesh në kreshme. Ose në besimin tjetër, në ninim, si quhet. Atjerë, por në të vërtet, qysh se kalin e derin ditë të tona, asa dhe një herë nuk trajton fetarisht kur gjo. Pra, nuk ka nodhë në një herë, në asnjë vend popojit botës që trajtohet kështu. E thona këte se karnivalet tashmo një pjesë e mire popojve të botës, nuk po hinit është i me u laku si ju e dini tashmo se kush janë këta, pra nërta Brazili me kompani, gëptenë shumë popoj që e festojnë njërë masive, jashtë zakonshme, por janë punjë këte datë, me një fjallë, na respektojmë tradicionalisht këte datë. Dhe noshta pikisht kjo datë,
është bo shkak që karnivalet në Shkodër, të cilat janë festu edhe në kohë të monizmit, 5 herë rallazi, këj libër i prezenton edhe ato 5 kremtime, festime, e mëllin në vitin kur janë mëllë gjamia dhe kishat, me karakterin që kjo është fest fetare. Në fakt, asë dhe njëherë, gjo që në atë kohë hisë seqë, bile ashtë ba e kunër të ba me t'ju lezun tekst këtu, ka materiale që prezentojnë kretë kunërten e besimit, pra e lufton besimin, kuptohet e trajtu me partia kisht për asë e për jullë kohë. Tekstionalë të kremtimet në botë, dikush mund të thojnë që Brazilia është vendi ku është kryqenra kremtimeve karnivaleske. Në të vërtet, nga hulumtimet e mija, më prezenton të qka kretë në ryshej. Nga komisionet e ndryshme nërkomtare, jo premjet, koptot, unë kam marrë vetë në thjeshtë informacionin, është vërtetu që popullet që e feston masivisht të aman karnivalin, pra ku marrë në pjesë si popull, në pjesë marrës, gjithjenë në përqinje mesasin e popullet, është kushtë thoni ju? Në thoni i fjallë. Unë personalisht... Që se do ndaleshim të kështeti? Po të popull, i kësë popull. Unë thëmë në Venecia. Pikërisht, edhe duke qënë se aty... Popull i Venecian. Sa është e vërtet? Ashtë Gjermania. Kë është befasuse. Të imagjinosh që s'kanë po, pikërisht... Ato janë populli që feston masivisht karnivalet. Jo ma lekë, se pare dy ditve, atje kanë njësë karnivalet në Kelnë. Qështë e shti fillojnë? Pra, bëjnë sezon karnivalesk, me dite me muj tanë. Kuptot, kulmon në pikën kulmore, si gjithë e. Patjetër. Të shti, që atë flasun... Kisha një pyetje, po, se tha që keni punuar për vite e vite për botuar dhe librin historiku i karnevaleve në Shkodër, por për të ndalër pak sa dhe tek një tragedia ndodhur në vitin 2015 që shtëpia ju, a i Mosgaboj, është djegur dhe shumë materiale besoj dhe kanë humbur, sa të vështire keni patur? Po, keni drejt për pyetjen, është një e vërtet, kuptohet, një e vërtet që më detyroi ta zvarris më atë për prezantimin e librit. Aty unë më dogjin dy kompjuter që kishin materialin ku po punojshe, por për fatin tim një USB-m kishte me gjysa materialit. Atje i dha zemrë vetit, mos u qetësova, kuptohet, mos harrojmë se mas atë traumën nuk e kam pas lehtë me eksperimentet e punës. Edhe më ne mrapa e pash që duhet më qutën fonat qëllim që kishte vënë vetit. Edhe i hinë edhe një herë për herë dytë, kuptohet, tashmë me vështirësi bele bami pasi, libri është edhe si gjysë albumit, prezentohet në përmes fotove të ndryshme. Është diçka interesante. Po, është ka foto, mërën që prezentojnë gjdo aktivitet, që mi bastë asaj, banë edhe komentet në libër, pra nuk është tjeshtë... Këtu, lexuesi ka një pasqyrim edhe në qarë. Sigurisht, sigurisht. Pra, bele një shok, dje po më thote, kjo është një shkollë për të ardhmen, dhe më thanë, për tritë ardhshëm, ba me dashtë dikush, mas dysa viteve, marë, ta shojmë, që është, si është trejtu karnivali, tradicional në qytetin e Shkodrës, urdhë në lexojnë libër se e gjenë këta që... Po përshë se në momentin që marrin iniciativën edhe të bëhen pjesët të tila organizimeve të faktën të dinë edhe thelbin. Po, më falë, Lorenz, pse duhet festuar pikërisht karnevali dhe ndoshta një fest tjetër? Ne kemi përmundur shpesh edhe Halloween-i, që tashme brezi i ri është i prirur drejt asaj feste ndoshta... Atje, njëherë, sparit, tanë popujt në botë përgjithsisht respektojnë traditat e veta. Dhe ne sparit në bjetë detyur të respektojmë traditën tonë. E shto e thomë edhe sanë tjetër, sepse nuk është një fest që po në fut një edukim të keqë, po për një punë negative për shëshnin. Nëse Halloweeni, për mu, është kanibalizem. Aty nuk shetë vësh ftyrat lemeriqme, vampira, pra aty qëfar mesajit sjall aja dhoj festet të këne? Qëka edukon tri tona, po vajzat tona, djem ton, aja dhoj festet të këne? E aq ma te për kur një shof dire dhe fmit, kam pasi mit të organizum në për kopse, në për qapodion, në për shkolla filore, të dalën parat, fmit, veshën Halloween. O, qatë mirët ka ajo? Qa sjell të këni? Dërmi baj popull dhe originin në Irlanda më duke të ka. Ashtë në Amerikë që e kanë festu, të është të burë si popogali dhe na të imitojmë se qa banë ata. Nuk e shë absolutisht bukur. Shtojmë këte, unë nuk shëtë bukur edhe i fest tjetër vajzë. Nuk shëtë bukur asë festen e asaj që në ka vunë shteti për detyrë. Daljes në verë, po hi alon pranë verë dhe quët dita verë, sot lutem shumë, asë karkush në botë se banë. Ma në qofë se jam ushme një Elbasanit, le ta bajnë Elbasanit, pse jo, e ka tradit vetën, le ta bajnë. Do me imitu dhe Tirana, se s'ka e fest Tirana, le ta imitojnë dhe Tirana. Po jo Shkodrë që ka festat e veta.
Pra, unë nuk e shoh as pak të bukur që festat tradicionale tona të menjanohen, të anashkalohen, e të na imponohen festat tjera që unë si shoh as pak të bukura. Kjo që thoni ju madje ka qenë një ndër diskutimet më zjarta, më të ashpra, se tekon edhe se ku lindin fakt dita e verës. Shumë njerëz thonin që në Shkodër. Por ka dhe persona që ngatrojnë me ditën, që... thonë, jo, sot është dita pranverës, jo verës. Po s'ka ardha pranvera djalë, kjo është më keq. Se të kishte ardhur makar pranvera, po kalojmë si spin. Po thonë, më kalu 4 muaj ose 5 muaj përpara, nuk është absolutisht logjike kjo punë. Jemi në përfund, le ta kenë përfund, ata kanë mbështet, ashtu e shohin, ka një kalendar XY që ata mbështeten te këto festat. Po ajojmë sikur është aman fest vet, që ata bëjnë më festën e vet, kush po i thotë jo, ta bëjnë më në Elbasan, kush po i thotë mos më bëj. Ose po ta bëjnë në Shkodër se ti më punohet festa mu. E kuptoj se nuk ka dhënë një kuptim të madh. Kjo është problemi. Si parashikoni ju se jemi edhe në minutazhin e fundit, karnavalet në vitet e ardhshme do të ketë një angazhim të madh, sepse ato që lan pas kishin një organizim të. Edhe le të jetë edhe një thirrje për gjithë ata të cilët bashkohen gjithë bashkë të festojnë një festë e cila ka shekuj e shekuj që trashëgohet. Atëherë, djalë, kjo mvaret shumë nga investimet. Pra, në qofë se bashkia që ka kuletën në këtë rast, e hapi fije ma shumë se qa është dhanë i këta dy vitet e fundet të cilat unë jam kënë përsëri për të organizm. Në organizimin e tyne, kuptohet festa ka me marë masivitet ma tepër. Njëkusisht, në qofë se nuk të mesin vetën një grupimit vogël që është ja e karnivalit, por të kalohet të një grupim pak maj malë, ku organizimet jetë maj përsosun, ku në karnivalet e Shkodrës të mos jenë vetën shkodranët që t'jenë mërën, por t'jenë edhe në një bëqim konkursit edhe në përmes grupeve të ardhën nga jashtë Shkodra, kuptohet që atjerë festët do të marrën masivitet më të madhë. Ju baj me dije sepse në Tuzë që është një mikroqytet, jo qytet, mikroqytet, atje ka festime karnivaleske me një parat të grupeve të ardhën për qyteteve tjera, për katunëve tjera, për qapëdhin, për gjithkun. Tuzi, sepse Tuzi ka fonde për ta bënë një punë të tillë. Nësa Shkodra nuk ka fonde, sepse kur ta thrasish mikun, do t'i qesh me hangër. Pra, çdo gjë varet tek fondet dhe pra, fondet, organizimi. Pra, një organizim i mirë, do një fond të mirë. Pa diskutu gjatë spakut nga eksperienca këtë në dy viteve të fundit. Fondet në endhën një javë për para se sa me kenë karnivalin dorë. Çka mund bëhet për një javë? Si mund të organizohet një shkollë bukur, që ti thot një javë për para, hajdeni se do mërë një pjesë në karnival. Si të mund prezentohet një shkollë kur një javë për para i thot? Dikush mund të thonë, pa ata kanë ditë që i bëhet festa, ata kanë ditë e se kanë ditë se për fundit, ka mjaftë mundësi që edhe një vjetë me dekshtu, mas mu bëhet karnivali. Pra pa ja thonë zyrtarizisht që kjo festë dhëtë bëhet, a i s'ka pëse të angazhohet, nuk ka pëse të shpërvjelet, nuk ka pëse të mbenojnë, sepse është e mira që gjithë shkollë, të ketë një motiv prezentimit, dhe jo të ngjasojnë njëri me tjetrin, ty dalën pot ku i xerrim na për të pasur filatat e tyre, ata filata ngjasojnë shumë njëri me tjetrin, se si gjitha kanë ritëm mbrëmë, kanë bo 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 bo. Nuk ka karnival. Por edhe mbyllin ashtu siç duhet, librin mund ta gjeni lexuesit në çdo librari qytetit? Po, është e vërtet, në këto në librarit e qytetit Shkodrës janë. Njëkohësisht edhe për ato që s'kan parë mund të gërsasin në dyert e bibliotekave, unë ja kam dhuruar falas këtë libër tona bibliotekave të qytetit, pra bibliotekës Marin Barleti, bibliotekës universitetit, seminarit papnur, bibliotekës franciskane, gjitha bibliotekave që është libër mjaft interesant dhe ja vlen të lexohet. Faleminderit që ishit në studio. Faleminderit shumë që ishit me ne edhe jetë sa më gjatë mbi gjitha, por edhe karrierë gjithashtu sa më të pasur. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju. Emisionit mirëmëngjes. Ne do shkëputemi këtu për të lënë hapësirë fleshit informativ dhe për të rikthyer në pjesën e tretë me telefonatat, siç e dini tashmë tema është e lirë.